Dërruar shikues, drejt për drejt do të lidhemi më njëherë për të ndjekur Teddy Blushin nga Partia e Lirisë. Familje që kanë lidhur jetesën me këtë sektor jetik për vendin. Shqipërinë e pret gremina ekonomike dhe shpopullimi masiv, ndaj dhe për dalin nga rruga, drejt falimentit të vendit dhe shkatërimit të ekonomive familjare, Partia e Lirisë propozon sot 6 masa efektive që luftojnë varfërinë në të mirë të qytetarëve, të familjeve dhe të bizneseve shqiptare. I bëjmë thirrje qeverisë të pranoj propozimet konkrete të Partisë së Lirisë për indeksimin e menjëhershëm të pagave, për rritjen e rrogave dhe pensioneve, për mbështetjen financiare me të paktën 50 deri 70 euro në muaj për çdo qytetar mbi 18 vjeç, për uljen e TVSH-s për produktet e konsumit duke ndjekur shembujt e vendeve të rajonit, si dhe për mbështetjen me paketa konkrete financiare në ndihmë të turizmit. Gjithashtu, i propozojmë qeverisë që për lehtësimin e çmimeve të karburanteve, të pezulloj më herë taksën e qarkullimit dhe taksën e karbonit, një nismë ligjore tashmë depozituar në Kuvend nga Partia e Lirisë, sepse nuk është normale që Ukraina si në luftë e blen sot naftën më lirë se shqiptarët në paqe. Partia e Lirisë angazhohet që nisma e saj e parë me nisjen e sesionit të ri parlamentar, do të jetë indeksimi me ligje dhe i menjëhershëm i pagave, një detyrim ligjor dhe kushtetues që Edi Rama nuk e ka vënë në zbatim prej vitit 2017. Një thirrje publike dhe për të gjithë punonjësit e tatimeve dhe taksave në Republikën e Shqipërisë, mos ju bindni asnjë urdhë politik për gjovënje ndaj bizneseve, sepse nesër nuk do t'i shpëtoni ndëshkimit ligjor. Faleminderit.